datë 19 prill 2013 në rrugën e Xhavit Thasit nga Caralluka Malisheus me banim të në Prizren, njëkosisht me punë të përkohshme në Norvegji. Do t'i kënojmë disa kohë, në ajmë krasnin që njërë dhe në bitysi këzim. Bitysi, prezent i kemi shumë mësafir të cilit nuk mund t'i përmeni të gjithë më rëmë, mirë po vlim të përmenet që këtu është këngëtari i vjetër nga boja Malisheus Bajram Rejsh Gashi, ashtu Fëllërim Pjeshka, kam fjale për kolegë tonë, po ashtu Sadri Berisha nga fshati Bardhi Malisheus, Muharrem Hoxha, dhe shpejtim bitysin nga kolegët, kurse mësafir kemi shumë, kamere, shes mund t'i përmenim me radhë, zotit dhash bërë sjetë qavit, në gëzime dhash në gjithë muhë në zotë. Thank you.
żeby ty wziął lulę. Ja wiem. Bo my na jakieś podam się, że górę,